nuk bëhet kjo, nuk bëhet kjo. Po bëja një intervistë sot me një personalitet të turizmit dhe po i thosha, ja pra ja, ja t'jau them. Po i thosha që do vinë 100 mijë kinezë. Ja, regjia, të cilëve ne ju kemi hequr vizat. Kinezët nuk mund të rinë në Shqipëri se s'kan vizë Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut, Kosovë, Turqi, po doni ju, sepse nuk jau marrin dot vizat për ato shtete. Nuk kemi plan me tërheq kinezët. Po kinezët janë turistët meritar sot që harxojnë më shumë nga të gjithë në botë. Nuk është turizëm militar. Harxojnë më shumë nga të gjithë në botë kinezët. Kinezët vërtet? Më shumë nga të gjithë, janë konsumatorët më të mëdhenj në botë. Tenton qeveria të bëjë, ne nuk udhëtojnë shtator që të vinë në Shqipëri, se vinë me lienë të tjera dhe janë jo vetëm që harxojnë me të ngrënë me ushqimin. Jo, të lidhur me plazhin të drejtë. Ata harxojnë, ata shkojnë kudo, sepse nuk kanë vetëm plazhin. Edhe blen. Edhe blen. Edhe blen. Kam shtypjen ata janë më pak për plazhin. Nuk kupton një botë janë më pak për plazhin. Ne nuk duam shqiptarë të jenë shërbëtorë të kinezëve. Kjo shitet shumë. Kjo po, po, po njerëzit, njerëzit edhe ja të busi lutem, po do t'i heqim se si turizmi elitar. Ai janë çfarë bëre, do na akuzojnë tani për nostalgjik. Gjë më nuk ka lidhje, ja ku ke edhe të tjera, urdhro. Po bëj saka, po këto këto janë para në xhepat e qytetarëve shqiptarë, 5000 lekë, 8000 lekë shitet kjo. Dhe nuk ka asnjë lidhje me suvenire panajerëve, më së kjo tregon edhe edhe një varfëri se çfarë prezanton. Tani problemi më kryesor, domthon i turizmit. E heqim plotë me pjesën me pjesën e me pjesën e ekspertizës. Se më që më bë një pyetje unë. Po mbaroj të lutem, mbaroj për mua, unë më intereson. Turizmi elitar ka një pasojë shumë të madhe që e kthen popullin shërbëtor. Që do të thotë, vjen kinezi që ka shumë lekë dhe gjithë duhet të shërbejmë atij. E kundërta është çfarë neve pretendojmë, që shqiptari ka tokën, vendin, identitetin, atë dhëun, familjen këtu. Dhe është pikërisht ai motori i cili duhet nxitur që të mikpres kinez, japonez, turk, nuk kemi dallim. Nuk është shërbim. S'ka lidhje. Nuk ka lidhje me. Në momentin që ti ve në funksion tokën, pronën. Ço do të thonë? Ço do të themi tjetër, është tjetër gjë po flas për tjetër. Me ve në funksion, sepse edhe në funksion, toka që është sot merr funksion. Merdhe në dyqanin tim, unë do të të shërbej. Si të më japësh 1000 lekë? Po, po është biznesi jot. Në turizmin elitar pretendohet që është një master business që unë do shkoj të punoj kamarier, i varur në punësim. Është tjetër gjë biznesi. Jo, jo, është tjetër gjë. Po nëse ti bën politika elitare, ku unë duhet të punsohem pa tjetër, sa më të bërë shëvëtorë. Unë nuk i hy, nuk i hy qështis. Dhe kjo bret, atyre, e kundërta, nëse promovohet vetëm turizmi elitar, turizmi familjar dhe turizmi individual, vritet. Nuk i hy çështjes politike. Zonjë, nëse mbajmë këtë turizëm masiv edhe e thellojmë këtë turizëm masiv, do t'i bëjmë zarar, do t'i bëjmë zarar të madh këtij vendi. Me këtë turizëm kaq, ne duhet të kemi të gjitha elementet e turizmit për mua, gjithë tipologjitë. Dhe nuk është turizmi militar ky që thoni ju, e keni gabim, duhet ta korrigjoni. Turizmi militar është një turizëm i krahasueshme katër bota, i cili sjell të ardhurat dhe ti duhet ta kesh pjesë patjetër, sepse pak më përpara përmendi profesorë Zuni një nga brendet më të mëdha dhe Europës, dhe i brend do turist elitar. Nuk shkon do ti me 1000 euro në atë atë. Po kjo nuk është politikë turizmi. Nuk është çështje politike, kjo është çështje menaxhimit që bëhet. Po jo, pra po si thua dot që turizmi elitar më kërkon mua të shkoj kamarieri të shërbej aty. Nëse bëhet në politikë qendrore dhe promovohet vetëm ky lloj turizmi që po ndodh, pasoja është kjo. Unë po them këtë gjithë ne ju, midis turizmi masiv që është sot, dhe që unë e quaj të dëmshëm, po të vazhdoj kështu dhe turizmi. Atëherë, të lutem zoti Dervisha dhe zoti Ozuni, po. Atëherë, dakord, mendimin vetëm ndërtet kjo temë, çfarë turizmi ka nevojë vendi? Po.